Ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier ka thënë se themelimi i asocionit të komunave me shumicë serbe është detyrë urgjente e Kosovës. Hovenier tha se asocioni është element thelbësor në marrëveshje për normalizim të raporteve me Serbinë dhe si tillë duhet zbatuar për të siguruar antarësimin në strukturat europiane dhe euroatlantike. Kosova është dhotuar në vitin 2013 për krimin e asocionit të komunave me shumicë serbe. Ne kemi qenë shumë të qartë publikisht për një kohë të gjatë dhe presim të bëhet edhe tani dhe është me urgjencë. Edhe në kohë sepse kemi një element fundamental i përgjithshëm të Kosovës dhe përkushtimit të Kosovës dhe me marrëveshjen e Brukselit, por edhe kur bëhet fjalë për marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve, deklaroi Hovenier.